Reformat e qeverisë dhe lufta me zero tolerancë ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar e kanë shëndruar Shqipërinë në një nga vendet më të sigurta në Europë. Kështu deklaroi kryeministri Sali Berisha nga rrethi i Matit ku inauguroi një sër investimesh publike pjesë e turit Shqipëria po ndryshon. Lufta me zero tolerancë ndaj krimit të organizuar. Shëndroi Shqipërinë në një nga vendet më të sigurta. Duke folur për reformat dhe arritjen e standardeve europiane, kryeministri garantoi edhe njëherë shqiptarët që nga Mati se në zgjedhjet e vitit 2009 do të shkojnë të pajisur me karta identiteti. Ky vit po ecën drejt zgjedhjeve dhe un kam një qëllim, qëllim madhor që ju, që të gjithë shqiptarët të votoni të lirë qytetarë europian, të votoni me dokumentat më moderne, të votoni ashtu si ka hije ju, të zgjidhni ata që u besoni më shumë. Pjesë e përurimeve të këtij turi është bërë përfundimi i punimeve të universitetit privat në Nambretresh Geraldin, si dhe nisja e punës për rikonstruksionin e shkollës së mesme Pjetër Budi. Duke u ndalur në fushën e arsimit, kryeministri vuri theksin në çuarjen përpara të reformave, duke u ndalur veçanërisht në rritjen e pagave për arsimtarët. Kemi rritur rroga me 75%, rrogat e mësuesve vitin që vjen do të dyfishohen. U sjell si i fshatit Bejnë të Klosit, një investim ky prej rreth 30 milion lekësh ishte një tjetër investim i qeverisë inauguruar nga kryeministri, sikundër dhe fillimi i punimeve për kanalin e ujitjes Klos dhe përfundimi i rikonstruksionit të ujmbledhësit Baz, një investim ky prej 65 milion lekësh që do t'i shërbejë vaditjes së një sipërfaqe prej 320 hektarësh. Duke folur për investimet publike kryesisht në fshat, kryeministri deklaroi se jeta e shqiptarëve do të përmirësohet pasi fshatrat do të urbanizohen. Po investohet në të gjitha akset kombëtare. Po ndërtohen rrugët autostrada. Më shumë se në tërë kohërat të marras bashku. Ajo që më bën optimist është investimi që po bëjmë ne në zonat rurale. Kemi asfaltuar në këto zona 1.600 km rrugë. Janë shumë prapë për të asfaltuar, por absolutisht nuk do të ndalim për pjekën tonë gjersa të gjithë shqiptarë të udhtojnë në rrugë të mira.